Në Odeonin e qytetit është festuar 1 qershori, festa ndërkombëtare e fëmijëve. Vogëlusht të gjitha kopshteve të pogradecit kanë kënduar, kërcyer dhe lodruar bukur e plot naivitet fëminor me rastin e kësaj feste që protagonist i ka vetë ata. Të veshur bukur, të gjithë fëmijët pjesëmarrës në fest e kanë bërë edhe më interesante atmosferën e gëzuar. Spektakli masiv u mbajt në kujdesin e Axhela Andonit, drejtoreshe e qendrës së arsimit në bashkinë Pogradec. 1 qershori është dita ndërkombëtare e fëmijëve, ku të gjithë fëmijët në mbar botën festojnë 1 qershorin. Ata meritojnë shumë. Meritojnë dashuri, meritojnë gëzim, meritojnë në sytë e tyre të qeshin gjithnjë, dhe prandaj jo vetëm dita e sotshme që ishte Odeoni mbushur plot me fëmijë, ku të gjithë fëmijët e qytetit të Pogradecit, të Kopshteve, por edhe në tërësi festuan shumë bukur me aktivitete të përgatitur nga edukatorët. Prandaj të gjitha edukatorët në grupet e tyre, gjithnjë, jo vetëm bëjnë aktivitetet, po të edukojnë që të kemi një brez të shëndetshëm, të bukur, dhe në bashkëpunim me prindrit, ku ata gëzonin sot. Çdo ditë e tyre të jetë e gëzueshme, e bukur, që të kemi dhe neve, më kupton, lumturi tek sytë e tyre të shikojmë, dhe ata të shikojmë prindër gjithnjë të kënaqur. Ju uroj të gjithë fëmijëve kudo që të jenë të lumtur dhe të shëndetshëm. Pjesë e festimeve të 1 qershorit ishin edhe prindrit e fëmijëve pogradecar. Vogëlushët gjatë gjithë festës mbanin në duar lule, tullumbaca dhe balona festivë.